Temperaturat e ulta që kanë përfshirë qarkun e Shkodrës kanë sjellë trefishim të pacientëve në repartin e kardiologjisë në spitalin rajonal të këtij qyteti. Janë tre pika ku çmuarët kardiak paraqiten për ditë. Numri pa diskutim është, mund të them, i dyfishum ose i trefishum me krahasim me periudhat e tjera. Sipas Smalajt, këta persona nuk duhet të ekspozojnë në temperatura të jetë ulta dhe të evitojnë grumbullimet, pasi mund të preken nga situatat gripale. Aktualisht, reparti kardiologjisë është plot me pacientë të cilët kryejnë vizita ditore, por ka edhe një numër të lartë shtrimesh, edhe pse gjatë ditëve të para në Korç numri atyre që kanë marrë ndihmë mjekësore arrin në 1000, fillimi i javës ka shënuar një ulje të ndjeshme në urgjencë. Kemi vënë në dispozicion të shërbimit të pneumologjisë dhe reanimacionin polivalent të spitalit, dhe në fakt aty kemi që dje në bas dite një të shtruar të smurënd me një suficiencë të rëndë respiratore, të rënduar për shkak të mbivendosjes së virozës për atë gripit. Ndërsa në pavionin e ortopedisë deri tani janë regjistruar 8 raste me fraktura. Ky është 70 vjeçari Lek Lepuri, një nga pacientët e shtruar prej 5 ditësh në pavionin e patologjisë në Burrel, me simptomat e gripit. Sa ditë ju kanë thënë të qëndroni? Po, në një ditë ditë. Në 8 ditët e para të janarit, numri i personave të paraqitur në spitalet e qarkut Dibër ka shkuar afërsisht 1000.